nxita pak për arbrin javën e kaluar, sepse nuk ishte zgjidhja e arbrit. Peggy ndryshoi komplet gjithë atë çfarë ndodhi, ndryshoi numërimin, pavarësisht se nuk e mendoi, tregoi një egoizëm nga ana e saj, sepse të tjerët pasaj penalizoi të tjerë. E para, kjo është një garë. Egoista treguar të gjithë, egoista mund të treguar Sara, mund të treguar Elhajt, çdo njeri përpara meje është treguar egoist. Ideja që Dalina të pati këtë dëshirë për ta pompuar pak këtë egoizmin tim nuk më pëlqen, se nuk kishte ku të qëndronte. Që egoizmi në një garë nuk mund të qëndrojë si term. Sepse po, do jemi egoiste, nëse do mduhet të jemi egoiste, sepse të gjithë këtu kanë ardhur për të njëjtin qëllim dhe të gjithë jemi egoistë. Pas ndrimeve, është bërë një gjykim unanim nga juria që të gjithë janë shumë mirë me partnerët që janë caktuar që në fillim të Dancing with the Stars. Unë dhe Jurgeni kemi qenë çifti i vetëm që është diskutuar që mbase ka një gabim aty, mbase s'po punohet mjaftueshëm. Nuk e di, kjo juri duhet të zbërthyer si kodi Morse. Juria ecën në strategjinë për çfarë sundom. Ata duan që ne të dy vetë na përçajnë për të sunduar Dancing with the Stars, se në këtë gjë nuk duhet ta lejojmë. Nëse ky është rezultati, pse s'man Loren si partnere? Lori ka qenë një mësuese shumë i mirë, sepse unë pash forma. Ti Jurgeni të ka përkëdelur. Juria do që të më bëjë të dyshoj tek vetja. Ata duan që ti të dalësh aty me frikë, që ti jesh e përzhëruar për pikët e juris. Minimalisht aty nuk duhet kem komente që marr në Instagram. Kemi një juri profesionistësh. Kam kuptuar deri diku dhe strategjinë e tyre, që është një javë janë shumë kritik, e ulin shumë nivelin e pikëve. Op, e rregullojm pak, që Megan ta mbajmë nën kontroll, edhe të mos ketë qef mbetje. Dhe një juria këtu ka tendencën të shikojë me dy standarde, dhe mua kjo gjë nuk më pëlqen. Kemi një juri me 4 anëtar, është vetëm një profesionist baleti, pra mua kjo më bën të kuptoj që këtu nuk është vetëm baleti, Chelsea. Rada jote, Megi. Nuk është vetëm balete, thot Megi, pjes. I qëndroj çdo gjë që kam thënë. Po duhet ta thuash ti. Vetëm ti s'duhet ta thuash ti që s'është vetëm baleti pjesë. Sepse ti, domethënë, e ke kuptuar ti, sidomos javët e para, dhe u ta kam thënë, që ti vetëm nga fundi, në 5 javët e fundit, ti realisht po kërceje shumë mirë. Po e ke kuptuar ti shown, edhe ke luajtur me shown deri në fund, sepse kemi thënë unë gjirëm. Në Dancing with the Stars, qoftë edhe në shumë vende të botës, disa kanë zgjedhur për shumë balerinë. Në qoftë se do të ishin 4 balerinë, nuk do të ishte asnjë për jush këtu. Do të ishin balerinë, do të ishte Jurgeni, do të ishte Lady, pra nuk do të ishit ju. Pra kjo është një pjesë e show. Po ti nga të gjithë këtu, je njeriu që kupton shown shumë mirë dhe ke luajtur shown deri në maksimum, deri në Times Square, kupton? Kështu që vetëm ti duhet të kesh. Unë atë gjë e kam thënë dhe i qëndroj, sepse dua të them, është kërcimi dhe unë jam shumë e vetëdijshme që është kërcimi, se jam vetë që nga java e parë deri tani që gjithjeta ime është rrotulluar në Dancing with the Stars dhe vetëm kërcej, sa e urrej kërcimin prej këtij programi. Jo, pritet edhe 2 ditë. Po, më duhet ta them. Kjo që unë këtë gjë e di, por di gjithashtu që është dhe më komplekse se aq. Pra nëse unë kam ardhur këtu dhe është bërë kërcimi, do zhikuar kërcimi, po zhikuar dhe fytyra, zhikuar dhe performanca, zhikuar dhe gjëra të tjera, unë jam përpjekur që të mos sjell vetëm kërcim, por të sjell gjitha bazhët. Kam dashur të bëj një miks të gjithave dhe për këtë arsye kam thënë. Po, edhe në strategjinë nuk kemi pasur strategji që ta ulim me Mirë, okay, shiko. Ti ke ngritur publiku. Mos haro, ti ke publik mbas vete. Ti dhe Sara jeni dy më të fortët që keni publik mbas vete. Dalina, po unë e di këtë gjë, por ju duhet të kuptoni që me ne këtu po bëhen teste, ne kavi eksperimentale. Na mjafton vetëm të jemi të mbyllur në një dhomë dhe të bëjnë testime mendore. Do të thonë këtu nga java në javë duhet fillosh të mendosh, të analizosh pse ma tha këtë, pse e bëri këtë, që sigurisht un kam kaluar mirë se erdhe në jetën e balerinëve. Që sigurisht që un kam kaluar në gjithë këtë kalvarin e mendimeve dhe ndjesive dhe un i gjykoj shumë normale. Gjëja që i qëndroi ende sot e kësaj dite nga i klip është që vërtet kjo juri duhet zbërthyer si një kod Morse. Hej, unë jam Eno Popi. Për të ndjekur më shumë video nga Dancing with the Stars, klikoni në linkun këtu. Dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin zyrtar të Top Channel. Tani.